Sindikata e re e punëtorëve të Kekut po vazhdon përpjekjet e saj për t'ju garantuar këtyve punëtorëve një mirëqenje më të mirë. Këto përpjekje do të manifestohen nesër me fillim prej orës 11, ku do të mbahet një protest para zyreve të Kekut në Prishtinë. Për të folur më shumë rreth ankesave dhe kërkesave të punëtorëve të Kekut, ne jemi këtu me kryetarin e sindikatës së punëtorëve të Kekut, zotrin e Gjatlumnica. Zotri Lumnica, faleminderit shumë për këtë. Faleminderit edhe juve. Cilat janë kërkesat me cilat ju do të dilni nesër në sheshin e Prishtinës? Po, kërkesat janë që prej fillimit vitit, pra ngritja e pagave për të gjithë punëtorëve të Kekut, pagesa e rrezikshmërisë dhe pagesa e fundjavës sipas vendimeve të gjykatës për punëtorët me ndryme që nuk paguhet. Po, ne e dim se në korporatën energjetike të Kosovës, duke u bazuar në tregun e punës, janë pagat më të ulta në Kosovë, për arsye se nuk po i konsiderojmë këto pagat të cilat marrin paga prej nesh, prej qeverisë, pra, mirë po i konsiderojmë tregun e punës. Pra, një mjeshtër apo një inxhinier në KEK është në një pagë simbolike, kurse një vulkanizer në sektorin privat atje është 1200 euro paga. Kurse në pagat e punëtorëve të Kekut janë paga më e lartë përveç menaxhmentit 983 euro, pra i bjen krye teknologu që të na është një krye shef apo krye inxhinier apo çfarë do të thuash. Po inxhinierët e tjerë kanë 899 euro pagë, e punëtorët nuk po flasëm se janë edhe në nivel shumë më të ulët. Pra duke pa tregun e punës, duke pa inflacionin që nga viti 2018 deri më tani është diku rreth 30%, e pagat e punëtorëve të Kekut janë rritur për 70 euro në vitin e kaluar në mënyrën lineare që i bjen diku rreth 10% të pagës bazë. Për këtë arsye, ne kemi vendosë që të protestojmë nesër nga ora 11 para zyreve të Kekut, po jo vetëm për këta. Ne kemi rrezikshmëri jashtëzakonisht të lartë në korporatën energjetike të Kosovës, që besojmë se rreth 1% të stafit vdesin nga smundjet profesionale, pra që ne dyshojmë se janë smundje profesionale, që i marrin gjatë procesit punës. Pikërisht këtu dështë ta mundal, a mundesh më na përshkru ose më na tregu për sektorët më të rrezikshëm ku punon një punëtori Kekut? Po, të gjithë sektorët e Kekut janë të rrezikshëm përveç që të skanës, pra administratës të cilë të punojnë zyra e prokurimit e vetë drejtori apo kryeshefi i Kekut, përveç atyne nuk ka në Kek që nuk ka rrezikshmëri edhe për kundër masave mbrojtësit që mund të aplikojnë, ata nuk mund të ikun rrezikut për shkak të plonit dhe gazrave helmus, e shumica e punëtorëve që vdesin nga smundjet kancerogjene që ne dyshojmë se janë si smundje profesionale që mund të marrin gjatë proceset punës. Sigurisht se jeta mesatare e punëtorëve të Kekut është shumë e ullët krahasim me punëtorët të tjerë në Kosovë, na po e shohëm se të gjithë sektorët e cilët kanë rrezikshmëri si zjarë fiks, policia të gjithë, e kanë ju paguat një lloj rrezikshmërie, kurse punëtorëve më të rrezikuar në Evropë nuk ju paguat rrezikshmëria. Kjo është një diçka e papranueshme. Ne kemi filluar edhe me lëndë përmes gjykatës, pra punëtorët janë duke shkuar përmes gjykatës. Ne konsiderojmë se kjo është edhe një keqpërdorim e detyrës zyrtare nga menaxhmenti i Kekut, duke marrë parasysh se ata shumë mirë dinë se ja humbën lëndën gjykatë, shumë mirë dinë se duhet paguajnë komat, shumë mirë dinë se duhet paguajnë seanca dhe avokat e përmbarues, e kjo kur e dinë që po e humbë një lëndë, pra është një keqë përdërimit detyre zyrtare e që besoj që është edhe konsum një veprës penale. A keni të dhona sa lëndër e tash jenë fitu prej punëtorëve? Po, të gjitha lëndë prej punëtorëve fitohen se asë një herë punëtorët nuk bojnë pa di, pa të drejtë. Të gjitha lëndë fituhen prej punëtorëve dhe kemi pas rastin e fundit prej në vitin 2023 kur punëtorët me ndryme kanë fituar lëndën e pagesës e fundjavës, pra është prej vitit 2012, ajo padi, mirë po ata nuk i kanë marrë vetëm paret e veta, po kanë marrë edhe kamaten, kanë marrë edhe formën e përmbarimit dhe kjo është një humbje për Kekun. Ne këtu nuk po e mbrojmë vetëm Kekun, vetëm punëtorin, po përmbrojmë edhe korporatën në mënyrë që mos të ketë kësë përdorime të mjetëve të cilat po dijen qartë se ato fitohen nga gjykata, se pse ne kemi të drejtën që bëron nga ligji punës. Pra, kërkes e juja është që të paguhet edhe puna në vikend, sakt?
Po, është kërkesa jonja sepse vikendi fundjava është fundjavë dhe nuk mund të thuhet ndryshe. Me kodin e punës Keku ka bën një kod në kundërshtim me ligjin e punës që vikend për punëtorët me ndryrime i quan pushimet që i ka mas ndryrimit tretë. Ne edhim që punëtori cili punon në ndryrimin e tretë fillon në 11, pra në orën 23 dhe del nga puna në orën 7, ajo nuk konsiderohet që mund të jetë pushim. Pra ajo është 7 orë punë dhe nuk mund të konsiderot. E aj, dhe më dhanë Keku, në këtë rast, në razmenti Kekut, e konsideran ato si ditë vikendi për ata punëtorë që është te për e papranushme, te për shkelje ligjore dhe këto shkelje ligjore njëherë për gjithmonë ne duhet të trajnojmë. Shtetin vend se të zbatoj ligjin, ne duhet të protestojmë si punëtorë për të zbatuar ligje. Kjo është e papranueshme, mirë po neve imponohemi të protestojmë edhe për standardet tona, edhe për rrezicet tona, edhe për pagesën e fundjavës, kështu që nuk do të ndalemi deri në realizimin e këtyre kërkesave. A keni pas komunikim me menaxhmentin apo ai komunikim ka rezultuar me asgjë? Po, komunikime me menazmentin kemi pasur, mirë po menazmente su kur nuk e ka fuqin të vendos vetë dhe frigohet nga ajo për të marrë vendime dhe ne nuk kemi pas rezultate. Frigohet nga kush? Frigohen për të marrë vendime dhe ne nuk kemi pas rezultate pozitive në biseda që kemi pas me 18 të këti muaj, pra atë ditën e fundit të cilën i kemi caktu se a fatë se derin këtë ditë në rrasë nuk realizohen kërkesat, ne me 24 të dhetit, 24 të torë, jemi në protest. Nga kush po friksohet menaxhmenti që ti realizoj kërkesat uaja? Ose nuk po din, ose është një bord i dopt, një menaxhment mund të quaj ashtu, sepse një menaxhment që është i mirë felt, a i duhet të realizoj kërkesat e punëtorëve, sepse jënë të lichme dhe të drejta. Ne mund të kemi edhe miliarda një ditë. Mirë, po në momentin kur nuk e kemi punëtorin, atëherë nuk në vynë ato ajo pasunia zë dhe do të falementoj Keku. Kemi pasur rastit e fundit e punësimit të reja në korporatën energetike të Kosovës, mirë, po nuk në vynë neve vetëm me i punësu e ata prapë më këthy me liru vendin e punës edhe me ikë në vendet ndryshme. Kjo po në ndodhën Kek, për shkak të pagës e ullët. Është e të mërshme që menazmenti i Kekut menon për të gjitha investimet e në fund që atë edikon e len standartin e punëtorëve. A keni dhënë sa punëtorë jenë largu prej punës? Pikrish për shkak të kushteve. Po, është e pamundshme me i pas të dhonat se ata nuk shkojnë asme në dërprej kontratën, vetëm e lirojnë venën e punës dhe nuk jenë ma, nuk shien ma. E është e pamundshme me pas një statistikë të sakt, për këtë që është e mirë po ne po i shohë me sy, se ata po ikon prej vendeve të punës, edhe pse po punsohen si të ri, sepse standartit të ty një është i ullët. Mërë me menë, këtu e kemi një kamarjerë që i ka pogën stacionera, kurse një mjeshter, një saldus, një teknik, një elektrik, e ka pogën 676 euro në Kek, dhe unë e thëmë pa më disti se kjo është një pogë shumë e ullët dhe me kushtet, jasë zakon e shtronda dhe nuk i përbalohet. E kemi një inxinjer që janë shumë profesionista me 899 euro pogë, kurse një inxinjer në sektorin privati ka 1500 euro pogë. Pra, ne nuk po kërkojmë lëmush, po e kërkojmë djersën tonë, po e kërkojmë profitin që e bajmë në kompani edhe shërbimin jetik që e shërbim për venin tonë. Faleminderit shumë për kohën, zotë Rëllumnica.